Merhabalar sevgili seyirciler, yani Popo Yıldız'ın şun pomadon yani. Taşemime rubrikan yani me musafirin stüdyo. Yani psikologlar, antigonalar, adrenalar ve ben. Yani kename fol per mu bonir atma pozitiva. Yani çüş mimar sen etma me pozitivitet. Yani se kur po bona nervoz, yani pom shkon termostrati te kuqja. Yani tani po eksplodiri krejt. Po kom kam e majt, jani, edhe qështu, tash kam e na fol, jani, ekspertja për këtë qashtje, se më dhul flutra. Falenderit flutra, shumë falenderit. Lutëm flutrën, sërisht me na bo Yıldız'ın që adhurojmë të gjithë, falenderit flutër. Ja, s'ka përse të kjo ishte një improvizim e momentit, a e promi që e dini na ena në pjesën time të preferuar të këti emisioni, që është tema, tema për sot është si të jemi më pozitiv, me neve në studio është njeri më pozitiv që njofon. Mirë erdhe Besarta. Faleminderit shumë. Mirë se erdhe Besarta, se tash po thon kështu si flutra, se tash psikolog vllar. Besart, mirë se erdhe. Flutra e parë është, apo të pëlqen Yıldız'i? Gjithmonë të pëlqen, flutra është shumë karakteristik e veçantë, kështu shumë pej llojeve të veçantë të femnave. Që ti gjysh më doka që për gjithkohon bjen taman. Gjithmonë është nacime po. E ka karakterin e Yıldız'it shumë vjetër, për para ka luj, tash marral për lune, na për dëna mja këthy me zërë për shtim, mi bo. Me, une me qef e luj, po ai skenaristi. Ai skenaristi. Mi lidhët kërkun Yıldız'i. Yıldız'i. Besarta të kena thirë sa dëna me folë si me qenë ma pozitiv. Si me qenë ma pozitiv në këtë kohë kur lajmet, s'ki qka edhe së televizionin, s'ki qka edhe së Facebookun, statistikat për rriten, politika po përqudnohet, tona po shkojnë një farë drejtimi pak ma të zëshëm, edhe njerët në përgjësi po vujnë, po kajnë probleme. Si e keti ka puna jote, apo vrehet, apo keni punë ma shumë? Okej, falim të rritë edhe një herë për tisen. E kisha përmirësu ish pak lutrën, mos më quaj ekspert e motra jam, se në që shumë quaj, si kur jam marrë të edhe plus kur përbohen shtu shumë tema. Problem, jo s'kena qitë një problem, po flasim pak marqë. Po hapen shumë tema, mrena teme, se dhe po më doke të vetja kështu në gjithologe. Gjithësi falim dirit që po më vlerësën edhe ki përshtypje të tira. E je vlerësume edhe prej publikut, une ta thash edhe mrapa kamerave, je njona prej personave që marim mas shumë të mesajë kër jeti, jep shumë pozitivitet edhe për që ato ata shune po të epi që atë ndirë me tonë ekspertë, se epitetin, se është... Që e mas i kemi dhe njësë me pozitivitet shtu që me njëherë më ngritë të famina, më ngritë... Jani edhe Yıldız'i jani për që ata ka thonë për mu bo ma pozitiva, jani me kesh, kur ta shonë Yıldız'i me kesh mu bo pozitiv një arru gajet. Tënë se veshë e përmeni Antigona punën e pozitivit edhe nështa negativitetit që po dominon që të ku. Sinqerisht ka njëherë mu po më vjen fështirë me pa tonë që negativitet, po thëmë ku janë të e pa njerëzit, one nuk është, nuk janë botë e tilë që për një me shumë e observoj qatë pjesë, qatë jetë, qatë botë nështa. Edhe na i herë ju që e kom fështirë me pa, po është natyra jam që donë me pa anën e mirë. Edhe që ditëm na i herë nështa për njerëzve që shdim, në pavarësisht se nuk është na i krize madhe, pavarësisht se nështa me shëndit njën mirë, nuk është dikush ndoshta na i familjar shumë i smut, nuk është që ka na i ose krizë financiare ashtë madhe sa me më ufeksu ose më u reziku mirë qenja në totale ose e përgjithshme. Mirë po pra paknacia po dominon, mërzia, trishtimi, që është një farë gjendje shumë melankolike, edhe të bënë për një me me thonë, më pështetë me thonë, qa ka njerëzit, pse gjithë, pse është gjithmonë, po, prej ka po vjenë, është edhe prej ka është të ju buruje e tonë kjoj negativitet, ose kjo paknacia në hadonire të teme. Te puna, faktikisht, nuk mi me thonë që jam në loj ekspertit tash i asaj qështje, se këtu bëhen matjet tek henez mas nej, duhet me dalë statistika, duhet me vlerësu, duhet me pas hullumtime, mirë po në përgjithshmen,
Pavarësisht se edhe jam kyç, ndoshta pe janarit në psikoterapi, në shoqatën e psikoterapeutëve, edhe nuk është që muj me bo shumë dallim të madh se sa ka qenë aty, çdo herë mundesh me pa. Ndoshta numër tillë edhe kërkesa të vazhdueshme për psikoterapi, po që nuk do të thotë vetëm për shkak të paknaqësisë, ajo do të thonë ka të lashe të natyrave të ndryshme. Mirë po, mundesh me brejt, mediat janë të edujt baje geni rol të kjo pjesa e panikës, të kjo pjesa e negativitetin, ndoshta dhe statistikat vazhdu shumë të në dollë parasysh, atin të ankohen kër e kiti numrin e vdekjeve, sa do le tjetë emisioni, kur ti me ti të raposht pe ki, kaq sot, kaq dje, kaq kështu, kaq num rastet reja, kuptan, ta jebë të qysh automatikisht dëbën, asë mos me shiju ato që është të transmitu, pa fërsi se qëfar emisioni i kanë, shë mos e ledzet, shë mos e entuziast, ose e mirë që mundet me qenë, ti në mas ne nuk mundesh me përjetu atë shumë. Nështë ta që kjo, nuk e ke, unë për veti, nuk e shë e tudhës. Nuk e shodë si diçka që kishë me i shërby. Duhet me konë vesh një dikon, një program, s'po di një qastje dikon mi aliju, ku dënë mu informu, a më jo të ankon mi amajtë se cili parasysh. Une po pajtona shumë e ty besuarë se në momentin që e kum nalë, mësë me pa, sa është turit, numrit infektumve dhe sa ka numrin e vdekjeve, sinqerisht mu personalisht të më ka bo shumë mirë. Na kajnë bombardu mediat dhe ajë theksimi i veçant që në gjdo emision dhe në gjdo minut na kena statistika të i përcjeljena të në kohen jena në angth sa u infektun, sa u shërun, sa u gjetën, sa su gjetën, është e vërtet që kjo është mbi e pa nevojshme. Mundet me qenë njerë në kohen e lajmeve, me marrë informatë kur të më marrë. Shumë herë ma e dëmshme se sa e pa nevojshme, se sot njerëzit... E pësi që kështë e dëmshme, këtu po më interesantë, dhe më thonë informatë. Pa dyshim që po, por e kanë rritë paniken, e kanë rritë angthin, e kanë është rritë, dhe më thonë gjitha në rritje. Angthi, panik, nuk përdu tash me folën të përgjithshme, se thash që duen mu bo hullumtime, po, mirë po në bisedat e përgjithshme të njerëzve të edhe nështë ta që po më referohen të ankon, është një loj paknacije dhe e kanë djelë një loj frike që unë si pas me e shok në jertë panevojshme, shumë e panevojshme biles, se pavarësisht krizat edhe këto telashet kanë me egzistu gjithmonë, smundit kanë me egzistu gjithmonë, viruset kanë me egzistu gjithmonë, nuk është që sot dul diqka edhe na rizikoj mirqenjen globale neve. Pa mërësish se tash a politike, a konspirative, a që ka nuk përdu me përzija që është e këto, mirë po është diqka që dikujt po i konvenon është da me bo me ndjel një loj panike të njerëzit. Mirë po dome të kësojna kanë me qenë mas një kohë, shumë atë ndoja se sa që jonë tash. Përshkak se njerëzit ka nismo mu bo imunda i saj. Dhe nuk është e drejtë. Unë e ka shumë kohë që nuk i përcjeli lajmet, kur më interesant diqka hi e gjej edhe e ledzaj. Njëna prej mënyrave që na me qenë ma pozitiv është me ikë prej lajmeve, me sa e kuptova. Sakt. Para se me ikë na prej lajmeve, ndoshtë a mirë është mediat me pas vatë më vesh këta, me ditë shumë mirë se qka është të transmitu, qysh është të transmitu, edhe sa është në dobi ajo të njerëzve, se nuk është vish lajmi, po mas ne edhe domin që e për cjela i lajmë, duhet me lajmë e pas parasysh. Ka emisione speciale gjdo dit që s'ka tjetër pun që aje emision merët vesh me Covid. Vish domin me vakcina që e kam bu mediat, është e papalshme. Nuk ka që tash njeri, pe thomë shumë sincerisht, që s'është skeptik a me marrë atë vakcina, mësë me marrë, tu njësëm për vitës tem. Se që si verzion e ka njep vakcinës, terror. Do me thonë, une nuk di a gudzën me marrë gudzimin me marrë atë vakcinë. Apo interneti? Krejt, portalet. Vakcina, njerë dul qipat, që kanë menaj qit këto, se mire kishin shkru se interesan atje aty në qa po bën Shabani, Hyseni, Flutra, këto, apësar për Dela, apo Pinçaj. Masi e pruni panik tjetër që në qëse mirët vakcina mundet me dalë fëmija me pasvoja, masi një qaj fëmi nuk mundet me mbet shtatë zanës e me shtu farën, e shumë verzionet tjera që nuk ka person tash që është u fli që është u dalë vakcina, pytjën e parë që kanë me ma bo me kënta kona, a keme marrë ti vakcinën, apo tutësh, a keme, kjo është bo krejt prej medjave. Vesh prej këtynet shkrumeve, po flasë, vesh prej Facebookut,
Në më thonë, gazetat tona, portaleve tona, terror. Jo, vetëm tonën, tonë botën është i njëjti trend, është në tonë botën. Qëka duhet me bëna? Si me dalë? Më thonë, pos që tash mediat na nuk mujmë i vedisu, po që sa të jemë të mundun... Të pak të njerëzve mja u përquqit mesaj, mja u hek qitë frikë, qitë atë receptin tënë besartë. Që po që ditë është kur pishe nervoz me nga kalëzhu edhe neve, edhe krejt atyne që po nga këqyrin se me të vërtit i kemi nevoj. Nevoj urgjente. Valaj, kjo formule e lumë të rrisë. Për një me, nuk menoj që ja ka qitë nëjë kush pikën dëri sëtë, në historinë njërzore, asë menoj që ka me bo asone, spediti kush mas meje, si do qoftë, pse unë du me po gjonat pozitivisht, nështë ta është përshkak se është perceptimi jam për botën dhe për jetën është tjilë. Na vim njetë pa marë kur gjo, apo? Pa pas kur gjo realisht. Pa pas kur gjo. Jemi vesh na komplet dvarën prej tjerve, edhe po arrim e mbjetu, po arrim u zhvillu, mu bo dikush, mu bo diçka, dhe nështa mi adhon vetës një qëllim caktum për jetën. Edhe me punu drejt asaj, mu dedikur drejt qëti qëllimi. Gjithashtu njajtë, kur kena me dalë për kësoj jetën, nuk është që kena me marë diçka. Që është të qyshvim, edhe kena me shku. Që që pse mos me pas jetën anë shërbim, pse mos me pas jetën me ja dediku dashnis, shërbimit dhe njërzimit, të mirës, mirqenjes totalet përgjithshme, edhe pse jo edhe kryusit. Pse mos me lidh na jetën tonë shembul me thjesht të qenë falendërus për gjithë shka që jemi. Pse duhemi me pa tjetër munale me që për qka së është të shku në regullë. Gjej diqka të mërzit na. Po, të qomë sot në sabat, mënoj ku po më dhemë. Ka plëm. Tullim njërë të mënoj ku të më dhimë. Ta një më avur një alisë me kojmë. Po, është ndjelë, s'po di, është ndjelë një loj funksionimi t'il të njerëzit, dy qysh që kanë qef me qenë me ranë kolek, s'po di pëse për ju përshtatët, Ndo është ta pse me ikë ma shumë për përgjithësive, me ikë ma shumë për që ati që limit jetësor që a tha shune, se është ma letë me thonë s'po moj, ose s'po di, se sa me thonë hajtë për përvjeli mungëtë dhe për përvishën punës. Qështë do koftë, nuk është shneqme për kërkanë, nëse nuk dinë me patë mirat që i ka. Gjithmonë, na mendoj që duhemi më fokusu të gjanat që muj me regullu, se zakon ish njerin qka s'munet heq me pas dorë, qka s'munet me pas në kontrol, mas ne që ato i njëse e vajtan. Pse mos mu fokusu në atë pjesa për shumë qka është në dorën tonë dhe qka muj me ndryshu. Kemi bolë qka me ndryshu na. Pejnë të njësë për vetës. Nese ti do me gjyshë, ti do me njësë ditë nuk varet për kërkuj për vetë se për pejnë eve. Edhe nese na e njësim ditën për shumë nuk është pak ti me i qelë sytë më nxesë, edhe me pas një ditë tre, edhe okej, e ki shikimin, e ki frymen hala, e ki jetën, i ki njerëzit e dashur hala aty, edhe ki me konë mu marë, ki kuj mi dhonë dashni, edhe ki pej kuj me marë dashni. Se edhe kjo është artën vetja, me ditë edhe me dhonë edhe me marë. Pse mos me fokusu në energjin tonë të qëto gjana? Pse mos me fokusu energjin tonë të gjana që sjellin ndryshime pozitive? Po pa tjetër po dashka me pa, vesh pjesën që neve në stopon, në bën me ngecë dhe thjesht në bën më uni si kur jena dështumë. Ose mja qitë fajnë dikuj që e shof këtë i tendencë të permanente të njerëzit, po ka një herë dhe të vetja, mi gjetë fajtorin, kur të gjej fajtorin, su se kom zgjetë problemin, a problemi që aty është, a i vërnë. Me që ja kështu edhe një, ja kom qitë emnin, ja kom qitë emnin, e kom kripunin. Qka fitoj me qëto që ja qesim emnin fajtorit? A në zgjithë që kjo, mund, s'pa ku dejtash që më ka pru jeta, alas se kom gjetë të në qysh. Edhe pse kom gjetë fajtorin, ku që osëm ka një mu? Në prirëmi që ashtu mja gjujtë fajnë, dikujtë që ata që thash ma heret që dojmë me ikë përgjithsisë, po dojmë me ikë angazhimi tonë, s'po dojmë thjeshtë me bo diqka, ose s'po dojmë me dalë për zonës tonë konforit, edhe pse jo, ma letë është me thonë, aje ka sisteme e ka fajnë, qeveria e ka fajnë, shtete e ka fajnë, pse më ka pru dikush në Kosovë, pse linda në Kosovë që apo di, po njejtë, ku do që shkanë ti në botë se cili i ka të lashet e njejta, se cili ka me pas brengat e njejta, se jeta është për gjithkan e njejtë, mërzia realisht, është një ftyre ka,
Masnej, kjo pjesa tjetër, dashnia, arti që shti e jep dashnin e kjo varet për teje, se mërzia është aja një, një ftyrë, një figurë, edhe gjithë kun është e njej. Nuk kemi pse me prit në rezultate tjera për saj. Mirë po se qka qysh na me konë ma pozitiv, qysh na me bodi qka pak ma ndryshe, kem na bodh qka me pa me nëj. Pej urtësis, prej përsos më rrisën vetën tonë, si krijem, e deri të që krejt ata që i kemi para neve të bota, nëse do në dikush me meditu, ka qka. Nuk ka meditim të keqë për ndryshe, gjithë qka, gjdo formë, gjdo loj meditimi, është i mirë së ardhëm për deri sa ti e lidhë vetën tonë dhe në kontakt me universin. Në kontakt me Zotin, në kontakt me Krijuesin, se cilin mirin e vetë. Që që përderi sa na e shkëputim qitë lidhje, përderi sa në dojmë muhu vazhdimisht qitë nevojen tonë shpirtnore, për me pas, mi a dediku jetën tonë dhe sigurin tonë, mi a dhonë dikujt me ditë që është një mbukë mbi këqërsh, është një kujdestar, edhe nuk kipë se mu shqetsu, apo, si kur qysh nuk e kemi ditë në embrion, se qka ka me ndollë, ku kena me artë, po që e ardhëm, bjetu, mjemi qëtu, apo, edhe është gjithë qka ndorën tonë realisht. Pse prej atëherë, kurse kemi ditë, gjithë qka ka shdurje dhe mirë, tash që pedim, tash, okej, tash së përshkoj ka mirë, se po varë ka përmi. Gjithmonë është dikush atë që vujdeset, për neve dhe thjesht besoja një ati, ju ndjek në qëllimin e ju. Shumë e bukur. Të falim deri shumë për këtë fjalit, mrekullueshme. Shumë për qaj. Shtu e përjetajën, unë e thjesht përveç që e besoj i Zotin, unë edhe e përjetaj, në gjithdo moment. Me dhe menoj që esenca e besimit është na me e përjetu Zotin. Jo veç me besu. Jo veç me thonë që okej, në veç ajo procesi lutjes, aj rituali lutjes edhe që atë u kryu prezencen, e ti na duemi me ndje. Edhe gjithë kush kush arrim me nje me ndje prezencen e ti, me ndoj që ajo është ajo siguria me madhe, ajo knatësia, ajo përjetimi, edhe normal që ki me pas mundësi edhe me pa gjanat bukura edhe me përjetu shumë gjanat bukura, edhe me pa të bukurë në realisht kuda. Se gjithë shka i ka dionë, gjithë shka në botë nuk ka kur gjo vishtë mirë dhe vishtë keqe, për varët se ti ku do me orientu energjin tane, shikimin tane, fokusin tane. Që që menoj që nështëta që ajo siguria që a më banë mu muni që ajo formula, është që ajo që e përjetoj Zotin edhe du me pa, du me pa të mirën. Hajde, Adrin. Jo, në vishë për du me tanë, në pamje. Ka që e këpër shqyrë, o këtë më njëmë. Me të vëmendja është to. Fizikisht, për shambull, qysh mundemi mi dalu persona në ca pozitiv janë. Për shambull, Antigonën, a e dalojmë në gjyra që kjo vërë zagonisht me në gjyra shumë. Qysh përdo mi dalu njerëzit, a? Po thëtë, a mundet mi... A mund është në gjyrat, ose në gjyrat... A identifikon t'i qka një person që është ma pozitiv, në gjyra, veshjes, a gjithja, fizikusja... Fizikisht që është e identifikoj ma shumë. Edhe më thonë që ta mamë, kjo është shumë pozitiv, nuk është vishë t'u bo pozitiv. Ku paracit është, do. Okej. Menoj që pozitiviteti njerit mas pari i flenë shpirt, e shpirti na e shohem në sy, e shohem busqeshje. Ma murë përgjegjë. Gjen keqë. Për mund është me mplëcu. Oshë diqka që ma shumë përjetohet, ndihet se sa shihet. Nuk menoj që gjithë qka është pamja. A kuptan, mund që a thash ma herët se na duhet më mësua dhe mi përjetu gjanat e jo veç me i pa. Në është ta më upa ajo që ka do që duket, s'ka rëndësi, muhet me ko një filiz, një lullë e vogël, një bari, që apo di, po kur ti për një me fokusohesh edhe mediton rrëth saj, rrëth mënyrën se qysh rritet, a kuton, që ka i duhet, ose sa bukur është që egziston, farë vlerë muhet me pa, qëfar mirëqen, qëfar dobi e siel, në është ta, krejt kjo e banë ato të bukur, nuk është veç qysh duket, ati nuk duhet mu lidhë gjanat në pozitivitet, veç në aparencë, se veç që shpëshihet, po edhe qka po transmiton, qa po përqon edhe kusht urtësia gjithasaj e egzistencës, kusht do qofë personat? Se më ka ra për shambull shumë herë me dëgju ose me ledzu në për internetës, ndë që personat që po veshën me ngjyra i karakterizon pozitiviteti që ata kanë në shpirt. Qka unë jam pozitiv, unë kom që i veçëzim po veshën. Do të kisha dasht tashune pak diqka me thanë për punën e ngjyrave. Ngjyrat ndoshta mundën me prezentu disponimin tonë momental. Mundën me prezentu, unë jam konë sot në qef edhe kom veshin fustan të koqë. Një ditë ndihem pak më ka që veshin një të kaftë.
Po në përgjësi unë ngjyrën e kaftë e du, po së përkuzaj me kaldu që s'jom bashkë qaqë pozitive që është. Gjithësëse, ndoshta disponimin na e prezenton ngjyrën, qatë detë, ose për shumë ka ndodhë njetë me një shoqë ose me një njeri që kena i të shumë shpesh, rastësh me dalë të dytë për shpijave t'juja, edhe mu taku me dalë që jeni vesh me të njëjtë ngjyrë. Ajo ndodhë shpesh të njerëzit... E kena bo me fjallë, jo se kena bo me fjallë. E kena bo. Ndodhë, kjo ndodhë sepse njerëzit kajnë afërsisht njëjtën energji. Sidomos kur janë njerë që rrinë shumë shpesh bashkë. Por shpirti është, pas qyra e shpirtit është syni, normalisht, na flasim në sy. A ki pa kur thënë për dikon është aktori madhë. është aktori madhë, thënë kur si e ka bo që atë rëllë. Ti kur hyrë mi këqy filmin, a i si ka folë tri fjali. Por që ka bo? Ka folë me sy. Me folë me sy është marifet. Qka është marifet është... Dihet qka është marifet. Duhet me arritë në qatë gjendje shpirtnore, që me mujtë me folë për mes... Gjurës trupit, ose për mes heshtjes. Bra, okej. Zotë nga fletë për mes heshtjes, kështë që gjithmonë është aja pjesë ku neve nga banë qaja që thash ma heret e me meditu pak ma shumë rrëth urtësive, se qka s'jelë, qfar do bije, pse erdhë, qka përna lenë, qka përna mësën, se sa veç pomjenë, se na s'kemi faj faktikisht që jemi pa e gjithë të orientum ka pomja, se një na mësu, adi mu veç mu fasadu, edhe me po veç një loj fasade, përshka këse, okej, këtë kjo përdojnë veç me... Se njerëzit nështë janë të e lypë që ashtu, është trendi të e lypë që ashtu që gjithë shka që a duke të bukur, do të me qene bukur. E bukura është shumë subjektive dhe menoj që e bukura do të më përjetu bre, jo vesh mu po, jo vesh më ta knaqë synin, po ajo nështë asë më rrinë në shpirt. Shumë e vërtit, unë e njësë në vesh prej vetës tave, në moment që nuk jo mirë shpirtnisht edhe ku me ditë qëfar sen ke me vënu edhe qëfar loj frizure me bu në flokë, se më do këtë vetja katastrofë. Ka momente ku jam shumë disponim edhe si jam asë si kushtoj rëndësi që a veshja, asë që shdokna, që që më pëlqen vetja, apo kuptojnë janë është për një me pajtona që është ana shpirtnore shumë. Po sa është të bu shteti për qëto rase se i di që kanë qenë do thirje falas për më duke të mu konsultu me psikolog, sa është të vazhdu që ajo që të pak të në me pas mundësi popullis edhe të e pas parasysh gjendjen ekonomike që ka rabë bukur shumë, në shta njerës të kanë nevoj me shku të një psikolog, po si kanë mundësit, sa është të funksionu që kjo me konsulta me telefon falas me psikolog? A kina informati rrët kësaj? Faktikisht në qendër kemi pas për 2 mujë ditë rreshtë më zgabofsha. Në fillim pandemis, nuk kom kujtohet saksisht tash me mujë. Kemi pas klinjët e hapuna, vazhdimisht falas për gjitha ta që dojnë me marë informacionën, se thjesht me uzbrazë, se erdhë puna dheri që aty ku akumuloj situata dhe një loj pasiguri është faqën ta në onët edhe kërkun dritën e gjelë për së ta e për këtë dikosh. Edhe ka qenë faktikisht nuk është që për neve u kone letë, se diqysh për një fenomen pa njofë shtunë mas nej me dhonë t'i shprej, se me dhonë siguri është ba e gjithë fiduse, po mënej që u konë sfidu se për gjithë neve, jo veç për njerëzit e thjesht, po edhe për profesionistë, edhe për doktorë, edhe për psikologë, edhe për gjitha fushat që kam pas të bëj me njerëz. Si do qoftë ka pas, vazhdon me pas, bile e di që ka qenë edhe Universiteti i Prishtines me linjat hapuna, ka qenë një projekt që janë angazhu disa studentë dhe disa profesorë të psikologjisë, përveç qendrës të shoqatës psikoterapeutëve. Gjithashtu është edhe një linjë tjetër që së fundi e mora vesh prej një kolegës teme, është linja jetës fuqujka. Aty mund është me bo thirje falas edhe me u konsultu, ata jënë vesh thjesht konsultantë që tjepin thjesht mesajet e para, orientimet e para, hajtë lëthimi pikat e para referente, ku ti mund është më orientu ose më referu nëse vesh ki diçka pak matë madhe se sa vesh me uzbrazë. Që që diçka tjetër nuk di që e ka bo, mu i me thonë, në aspektin shëtëror, kështu nuk di qeveritar që a me thonë, nuk di diçka që ja kanë lëtsu po menoj populatës në qëtë aspekt. Për kundra zi,
Përveç asaj që përmena, mendoj që ka qenë një lloj keq menaxhimi, vallaj, sidomos medial, masnej tani aspektet e tjera. Plus trajtimin, nëse veç e shohim, përveç frikës këtyre në shpe, mas ne ju transmitojshin se qysh po trajtohen pacientat, për shembull, me COVID, dhe ku di une, qfar mizerje po përzihet atje në për spitale, edhe kjo mas ne çka bon, veç ka me rritë stresin, edhe ti mas ne je i dyshim, na plot kemi pas të dyshim persona që edhe nëse kanë, nëse nuk janë di mirë, nuk e kanë di vetën sigurt as më shku të doktori, as më shku në spital, se thjesht thot ai ata aty ata hala ma keq, ose kam usmu ma shumë, ose s'kan me më trajtu që shduhet. Ose kanë me mirë. Kjo, më shkon në spital se pimysin njerës të në spital. Po ata rastin familje, ma ndi u trajtu në vetë në shpi, kur i ardhë puna që diri të oksigenoterapia, shku në spital, ma ndihem thëki gruja dojës, mos gaboni, mos më shku në spital, me njëherë më shku në spital, njëve nga kanë tranu media, të kujtu që nga mysin, adin që farë tretmanit mirë këna pasë në spital, nga kanë këqyrë te për mirë, abden, se që kjo është ajo panika që ju ka jetë me të madhe popullit, dhe tani prej panikës vjen edhe depresioni edhe... Po mendoj që për krejt ka qenë fenomen gjushtash ma eret e ri, u kundi qka e ri, tjesht nuk për nje, dhe njerëzit normal që kanë frikë pejtë pa njohurës, nuk dine dhe nuk kanë aqë sigurit madhe sa asë për vetën, është ta që me përquë dhe sigurit e tjerë. Po si do qoftë, unë kam qenë vetë njona prej pacienteve me COVID edhe Nuk mendoj që u konë që me thonë aqë i keqë trajtimi, kam bo me mundësi sa kam pasë, edhe adin gjyush tjeshtë ajo mbështetja morale, mendoj që ka lujtë shumë rol në qëtë aspekt, edhe për një me jam shumë falëndëruse për krejtë spitalin e PS edhe të stogët, se atje jam trajtu, atje kom nejtë në katonë ma shumë. Kështu që unë menoj që ata kanë botë pa mundun, edhe asë për vetis kanë pa siguri, unë rëziku edhe vete dhe për një me e meritojnë mirë njohjen matë madhe, pavarësisht rëthanave, kushtave, që shikim në atash ne e tojmë qëto kushte, nuk mujna me prit mrekulli, që ta e njerëzit, që ta e në vetë, që kështë veni, onë që ta e në mundësit edhe nuk mujna nash tash me prit luksin e botës, ose që ka po dëgjojmë, ose që shposhohim. Këta e në ata, janë familjarët e tonë, janë njerëzit e tonë, edhe menoj që duhet me meritu respektin matë madhe dhe mirë njohjen matë madhe për neve. Se tek e fundit, unë kam qenë rizikume, po qatë sa unë, nështë edhe shumë fish ata. Po, edhe një më shumë. Shumë më shumë. Sepse edhe kena pasu dhe shumë t'infektum për i stafit medicinar, atërë përthajmë pëse vetëm dy motra, që ka di unë cilin repart atje, mi thone për mirë motra tjere janë infektu, që ka duhet me botash, abëdin, njerëzit nuk e shofin as pak anën e dytë medales, e shofin vetat pjesën ku janë vetë dëmtum. Edhe nuk është në regullë. Në karo rastë me pa për shembol edhe motra me simptoma, vlogaret, ajo vetë u konë me simptoma, ajo vetë u konë do shta edhe s'ka pas ku asë me mendu për veti. U konë do me thonë tu nga trajtu neve, tu nga ndimu vazhdimisht neve, nuk është që u konë do shta dikush me pyta ta e ti që shpëndihesh, e ty, a ka dikush me bodi qka për ty, ose a mi me bodi qka për ty, si shën qatë pozicion, jo e kishë rolin që vesh mu përkujdese dhe thjeshtë vetën me lanë anash. Për që krejtë të gjana, menoj që na duhemi mi pa, duhemi mi vrërsu dhe duhemi për një me qenë mirë njës, se nuk janë të vogla, kur jemi të full, hajtë le të temi, a ko ka qash pasiguri, po ata kanë qenë qatë, edhe nuk na kanë lonë vetë, që që meritoj me pas me njojën tonë. Kur e këqyrim përgjithsi, kë vit ka qenë me dërtet me shumë sërpriza, edhe shumë të pa njoftuna, edhe shumë gjanat e cilat në kajnë bodhë mundit pa sigurt, mirë po, tënë kjo që mendori ka njësë mujnë mars, kurse tash jemi gati në fund vitit, edhe pak dit kemi diri në fund të këti viti, edhe në fakt, me siguri që ka familje që i kajnë humë familjarët e vetë dhe i kajnë përjetu keq këtë virus, mirë po në parim gjanat nuk kajnë ndryshu dhe qaqë shumë sa që na me në kap nëj panike madhe ose nëj shqecimi madhe ose nëj asë dim një si vjetë nuk po është i ftaft. Edhe menoj që njëna për mënyrave për me mi pasen dhe të ma pozitivisht është kjo mënyra me siguri që besarë të thotë mi ndje senet edhe me qenë ma falimderus, mu qënë me njës, me qenë ma falimderus për të natë mira që i kemi, po për shembol, edhe humori që e përdore me flutrën në fillim të emisionit ishte një mesaj, se si mund të kemi pikpamje ma
ma të hareshme. Që edhe Adelina, për shumë që i ka flokët nervoz. Para më ndo më bu nervoz, une, flokët e mija, tre fishoa. Ama nuk është nervoz kjo, po vetër që ashtu. Që flutër dhe më në kalëcu që ka banë kur dënë mi pas ditën ma pozitive. Cila është mënyra jote? Të e pas parasysh rutinën se tashkove të fundit nga ka roma në shumë njejtë, punë, shpe, mësë me mujtë me fyqat monotoni. Edhe unë i kum pas në shtatë do momente që e kum pa vetën që po shë ze, abedens po shë kërka shpresë. Puna jam e parë që e bëj, e falenderoj Zotin. Kur e shë qikën, e falenderoj Zotin, kur e shë familjen shnetën, që ajo. E dyta, zgjedhe me këqyrë diqka, ose me ledzu diqka, që është një situatë e ndërlikume shumë, edhe të e po ata, të ja ditë kimetin jetës të në. Kimet e tua. Po, apo kuptan, që kjo është një ona prej formulave që zakonisht kur jom kone për situatat këqia, ose jom nalje komenu, ka dhe ma keq, qysh ata mujnë me i përbalu, për shambull, humbjen e mamit, kër e kom pasu, në gjithmon i komenu njerës që kanë hub krejt familjen luft, qysh ata kanë mujt mi adal, pëse s'mujon e mi adal, që kjo është formula që do me thonë ledzoj ose shod diqka që ka dhe ma po, që për mja dit ma ne i kimetin saneve që i kam, edhe janë momente që për me njëherë unë vjena i disponime, si do mos kur jam falenderuse ndaj kryuse. A une kur jam nervaz, e vishke e rehi motrë në vokë. Që para të dinë. Mërë, po ta marrë njërë dhe të rëzështë. Jo, ato e kom pjesën matë mirë shpirtit. Kjo e rekë shto për pozitivitate, ka zhmit. Une, kur du, une... Une diçka zbesoj që është Adelina nërë. Jo, jo, kur njëtë se besoj. Zi, smuj me të po aty se njëri ma pozitiv s'kom po. Jo, kjo me ujurë me të shpisë është. Po, ma ki thonë edhe me horoskop që une, me njerëzit shumë të afer, drejthin e ngusht familjare dhe shëshnin më të afer që i kam, jam shumë ma shumë nervoze. Dhe ndërshta me ata jom ma e lirë me bërtit ose marë ma ndryshe një mua beto një fjallë që ma thoni, marë ma ndryshe me ata, me tjërët e marë ma qëllë kështu. Apo të një me ditë, unë e pëse që shë zjedhë unë e këtë e lem? Unë shkru në mu. Unë e kërdu, unë zakonisht e bëj pozitivitetin te me gjej shumë natyrë, natyrën e du shumë. Kam nevoj mi pa lullet, i kom një 50 kofa lullet në shpej kam. Më dhe në mërana në banes jam të forëshë, nuk kom shpej, po kam banes. Edhe i du bim të shumë, përgjësi me bim të e kom atë lidhjen teme. Përgjësi kom qef me ledzu, ledzoj shumë, kryesisht i kom veprat e zgjedhën edhe autor të zgjedhën. Edhe kur lodhem, i kthejem autorëve të cilë e ka nkry një punë kur ka vytë mi kry, kur në momentet e mija të fështira, i kam autorë të cilët, ka disa autorë që i ledzoj edhe ndoshta për të pestën herë. Librat e cilat i kam ledzu edhe i riledzoj sërisht, kështu që gjdo kush për neve besoj që duhet mi gjetë një njeri të cili e inspiron, ose i jep një përkrahje, unë e mënoj si mënyrë, edhe se në harrojmë, gjatë jetës tonë, në i harrojmë senet. Edhe kur e mërë të njëjtën autor, edhe e mërë të njëjtën vepër, edhe e ledzon, edhe e këthen vetën në atë pozitë ku je konë, edhe e kupton që kur keja ke dalë atërë pëse si a deltash, po edhe gjithmonë të një vepër e mirë dhe të një autor i mirë, gjithmonë gjendë diçka të re. Oshte pa mundin që sajrë që ta qelsh, gjithmonë keme bëgjet një fjallit e cilin se ke kuptu herën e parë. Ose dytën e tretën. Po, dytën e tretën e ka, kam përvoj. E kam Scott Peku njonin prej, Scott Peku është njonin prej autorëve të mitë preferum. Rruga në përticin e zalë shkota. Rruga që më rallë në diqët është libri të cilin ku do që ta qeli e ledzoj, që atë më shnosh. E dhe më thanë me tri fjali më shnosh, më shnosh e kryu edhe e më sheli edhe vazhdojmë. Edhe kam interesant se ato, veç e hapi, ku do që të hapet ajo, unë që atë e gjej shërinin të. Tash në kaldhëm dhe besarta, për posë besimit në Zotë dhe kësaj që ti
ja lejon, ja len vetë vetën edhe, edhe të ardhmen tonë aty në dorë, a ka një tjetër mënyrë? Fakti që tha që një herë e lexon e dytën herë e merr vesh është për shkak se gjendja varet çysh është edhe gjendja jonë emocionale. Se ka një herë, a ke pa, e observojmë veç ato që neve u na dash për momentin, që ajo nevoja jonë aktuale neve na bën me pa, veç ato që neve po na përmbush për momentin. Për shkak ta është mirë më u kthy se nuk mundesh realisht, nuk mendoj asnjëherë që më një herë me një lexim mundemi me kuptu krejt ato që neve na duket ose ato që autori ka dashme për cilë. Ose besart, adin ajo kur thonë, për sa dita ke lexu librin për 3 dit? E ti për sa, kur shtyen, për sa dita ka lexu një libër, mua e më duket. Po, a i lexohet, po, është e vërtet. I ka pa shkronja, po. Tohot është problem, asë. Unë e ma ka laj se jone me filma, do me thonë, qëfar do gjendje emocionali, që unë e zgjidhi qatë film, për shemblë, qatë rëndër. Që kjo do me thonë, që kjo është njona për mënyrave që na veç e ku mundohemi me kuptu nevojat e tona, kjo është e para, na duhemi mas pari me kuptu qka po kena nevoj. Qka nuk është rregull me neve dhe cila është nevoja jonë, që qka duhemi me bo realisht na për me plëcu nevojat e tila. Edhe a është mas nej aplëcuat përmes një filmi, dikush përmes një libri, dikush përmes një valzimi, dikush një qapadini, kafe me një shoqe, dikush një muzik, dikush se cili ka alternativat ndryshme edhe nuk ka shablonën këtë pjesë. Bënja qështu se qështu delë, na jemi personalitete, karakteret ndryshme, jemi botë në veti se cili për njëve. Edhe nështë ta diçka për mu është stres, për ty është antistres, për shembull, për ty më të me konë shopingu, antistres. Unë jam tipi anti-shopping, edhe nuk muj, thjesht nuk muj me dojë. Në kini shoqe që kur deli blinë 10 fustane se për tënë me dojë vëtërë. Do me thonë ku duhet bli diçka, është gjithmonë alternative fundit me dojën. E njerë këqyri amunet buri, amunet online, amunet gjallë, amunet aja kë, mas ne jo në vishë nëse zban heqë. Për shembull, e për shatana nuk japim shablone, realisht, dhe nuk është e udhës me dhonë shablone, për që të plotësimin e nevoja dhe që shmë buna ma pozitive, që shmë ndina mirë. Na duhet mi mas pari me një vetën tonë, me kuptu qka është e pjesa, qa është e pjesa unike që Zotje kanë gjizë dhe na në krimin tonë, qa është e pjesa që neve po na identifikan, po na karakterizan pejtë, se cili pejtë qëtu edhe na duhe me zbulua dhe nëse është jeta, nëse jeta e ka një qëllim që kjo është qëllimi jetësor i se cilit në ndaj, me kuptu qka na bën unik. Mas nej, gjithë shka bëhet ma e litë. Mas nej, vetë kryot rruga, mas nej, s'ka rëndësi, sa u dhiki për para dhe mos me pas rrugën e gjenë, se e kryon. Po mas pare na duhe me kuptu se për qka e mi. Edhe nuk është mirë me njësë me kuptu edhe me thonë spegjej edhe mu dërzu që atë, se krejtve në ndodhë, edhe mu ka dasht ko me gjithë qatë formulën që kam bën mu me më qitë prej një situatës jo të këndshme që me përjetaj, kështu që është mirë me provu, diri sa ti, ta gjonë qatë formulën që ty të bën mu një mirë. Êshtë si kur me dasht me dhonë këshë. Në provon një herë, sprizë, provon edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. Realisht, në konceptin të tamë, jo mirë është e detyrushme. Gjithë shka, përderi sa jetu jetu, krejt gjithë shka është proces. Nuk mund është me thonë ti që e provova pozdi. Po, edhe një sem duhet mi thonë se unë e kam shpesh të parimet, se njerëzit më fikson të parimet. Thotë, unë jam qështu edhe së ndraj. Unë jam qështu edhe së ndraj. Që tu kena një balafacim shumë të matë. Se t'i koshin pëtë njëtit venë, edhe pëtë njëtit me të njëtën fort, s'kemi dhonë kërë, koshin abdim, ndro pak venin. Ndro venin, ndro e gjuje, mështu e... Që këta është të puna e parimeve, se fiksimet tona që thojmë unë jam karakter, une nuk e ndroj parimin, duke se është dënim shumë i madhë mas me ndryshu. Unë e kësha buqë atë pytit e qaj persona, a është du të... A është të tëtë mirë, se njeris do me ndru vish kër i ka në dëzen, apo kër i ka krejt në stabil edhe i ka në ekuilibër. Se njeri nëse nuk është të jetë mirë edhe nëse nuk është në ekuilibrat e dur, menoj që pa tjetër na duhi me provu alternativat ndryshme. Është kjo puna balancit, puna e ekuilibrimit, është sikur me dashtë, të omën e kam një shembu, sikur me dashtë mi bo, mi kep hanës vëstanë, ti kur s'ki me mujtë mja gjithmonë se nasaj, gjithmonë do të me konë lëvizje, edhe realisht vetë jeta është të tilë, na duhet me konë lëvizje, gjithë shka që është pasive, nuk pritët asë një dëlojë ndryshimi, ndryshimi vjen atë lëviz, tu pas angazhjem, tu bo diqka, tu marrë me diqka,
isha të thonë ma herë që, që po provoj po së poja dalë. Realisht në konceptet e mija dështimi është tjesht iluzion. Se na nuk, nuk jemi që ashtë me që mësa me di që ka ka me ndovë. Një shkencëtar i kishtin thonë qysh arrite, ti 2000 herë kishë provu mi bo një eksperiment, mm-hmm. edhe ka dështu 2000 herë, 2001 të parën herë ka bo. Edhe ka në thonë, qysh ti 2001 herë, 2000 herë dështove, 2000 të parën herë e bone. Dhe më thonë, 2000 herë ke dështua, oh. i thot a jo mërë, për që kam gjithë 2000 mënyra qysh nuk bohen. Pra, ma plëtsove perfekt ato që isha të dash me thonë. Dhe më thonë, kjo ka lëzën që nuk ka dështim realitet. Ajo është veç opinion, veç iluzion, ajo nuk ekziston. Se na nuk e dim që ka me ndodhë dhe frika ndaj ndështimit. Ta liri dhe te akrepi, këto thot për akrepat, si unë që jam thojnë nuk ka, nuk ekziston ndështimi. Ose mësoj, ose fitaj. Bravo. Bravo. Dhe me thonë kjo qek, qek ka paku. Qa isha edhe të dosh, më bundu me formulu, nuk ka. Gjithë shka, gjdo punë e sjell një rezultat. Nështë ajo qëllimin ton kryesor, por gjithmonë afër qëllimit ton kryesor. Që nuk ka asnjë dështim, provoni, gjithmonë gjeni alternativa, gjeni mënyra, njerëz, vetë një njerëz tjerë, merë një mendimet e të tjerëve, ti përmende, për tiri sa jemi edhe të pjesa e të qenit pozitiv. Mund një gjithë që ata njerëzit që na përshtatet, na përputhet kimia, na përputhet ajta e shkenca, ose pseudo shkenca që për që ndik është e ligjit të rjeqes, është njona prej, prej arsyjave të balansit tonë. Kështu që duhet me qenë edhe në kërkim të asaj, duhet mi pa njerëz cilët njeve për na përqojnë, për na transmitojnë faktikisht energjin pozitive, edhe me cilët na po jemi që ata vetë vetja. Për me ndi ma herët që tha, onë metafor me të jam pak ma ndryshë apo, Mm-hmm. Për shkak se sa ata na dojnë, sa ata na pranojnë, sa ata e dinë çu shihemi, edhe çashtu çu shihemi, ata kanë na pranu gjithmonë. Edhe gjithmonë na jemi faktikisht i kemi edhe hajt me me thon gjuhën popullore tre fytyra i kemi. Tri vetvetet. Është njona na me vetveten tonë, është kjo bot kuptimet, çndrimet, konceptet, kush jena na, ça kush është filozofia e jetës tamë, kush është shpia parë, kjo kush është çaja, kush është cili është stili i jetës tamë, mas ne i kemi një vetvete me rritin tonë të ngushtë shoqërinë që jemi pa komplekse, jemi që ata që jemi, e dim që na pranojnë çashtu, s'kan më na refuzuar dhe ndihmi mirë çashtu që jemi. S'kem nevoj me kohën ajo fasada që a përmene ma heret. Edhe i kemi një në për vetë vetëve që është me rrithën e gjonë, shoshnija, që apë di, masa më përgjësi. Njohë jetë e reja. Njohë jetë e reja, që apë di, gjithçka që nuk është në rrithin tonë, që atë rrithin tonë të ngushtë edhe që ndojmë a shumë kohë me ta. Kështu që përse cilë na duhemi me ditë, faktikisht me asë njone nuk jena të në rrithin, njejta, nuk është kjo fatë këtësisht, të fatë mirësisht se njeri ka nevoj ka njerë për të tamëve me dojë. Po, jena kompleks, jena njerës kompleks, jena që njerë kompleks. I emëroj këta personajë. Po, po, i komem, na për shambull, qaza, i zeti, abden, edhe shpesh kishim e shuë që po. Fjallia që emësova sot, edhe ma bukra, kë a mund është mi qep hanës fustan, hana ndryshon që të ditë, edhe hanës me të vërtet nuk mundet kërkush mi qep fustan, që ashtu që është ndryshon hana, ndryshojmë edhe na, edhe ndjenjat tona, edhe emocionet tona, edhe shqyro zot që ndrojmë. Edhe nevoja tona. Edhe nevoja tona, pa tjetër. Na këto e këshim afru këtë pjesë të temës, nëse nuk ishë keni diçka me shtu. Jo. Zonja me flok, ka qorella? Jo, bish me falim dhe rrubë e sartën, që vjenë në zakonisht edhe na gjithmonë në mesajë shumë të mira. Falenderit juve që më boni venë edhe më pritë një kaqë me pozitivitet. Asu në s'kom kur gjëmë është uvesh me falenderu dhe sotë. Kështë me ka dhuti qka për një shoqë që tonën që kështë. A, po, thash. Kër i kanë qëto personajë, tash këti kër e kinë rrath në gusht e din, si kur unë e ti që një themi shumë, ti e din kur e qesat personin në cilën e cilën, e tash të ndodhë me shoqën, mu bala faqu me një shoqëni tre, edhe e vrej, për shambull, kure qatë qatë tjetërë, edhe ka dali, i thoma, du qaza, ose se jem raj që shtu Sabile, qaza, ose diçka këta personajat që i kem, edhe krejt kishin mas njeme që ato i au japi të disponim. Disponim pozitiv. Në ndronë të një zonit, në ndronë pozicioni, krejt ndrojnë, pak të kisht. Që edhe buri garante, që vrejnë për mu. Gjithë shka. Shumë mirë është kur na dimi kuptu vetë vetën, kur ka njerës si besarta që dinë edhe me nani mu mi kuptu që qajo nuk është
keq, që ajo është normal, që na me pas disa lloj personalitetesh në vete, që ajo lloj llojshmërie që e kena na brenda vetes nuk duhet na mishu njonën personazh të veten e mi shkrinë në tjetrin, sepse ajo ka me na dhën dhimbje shpirtënore. Ka me na dhën pakënaqësit, më thonë, ai kanë me lind, nëse na kena mi vrar njënën pjesë tonën. Na duhet mi leju vetë vetën më konë që ashtu që shjena. Më bo shok me qasën, sa bilët. Kre që ta mishtim me një grup në Viber, dhe me mu ma ajtë mledhje. Unë e kam mëngjes, e kam mledhen e mëngjesit, a thrasun. Mledhja mëngjesit e jemja, është kur unë maj mledhe me vetë vete, e pi kafen, edhe e kam mledhen e mëngjesit, aty ta kohën anë unë. Qasën, sa bilët. Me myself and I, që thajnë, e takon ana edhe flasim që dhe në mërbosat. Kështu që kjo nuk është kur gjua keqe, është mirë në të gjithë mi pas këtë pjesë të takimit me vetë vetën, mas mi humb, se besoj që kjo Covid edhe që kjo 2020-a, kam thonë, kena mu transferu të gjithë, po ka qenë një mesaj shumë i madhë, për të gjithë neve që me qenë zot mu balafaqu mas pari me vetë vetën, edhe mas nemi kuptu se sa unik jemi. Që e tha edhe Besarta, edhe unë e falimdroj gjithësi që ka qenë pjesë e unë asat, mi a leju vetë vetës me qenë unik edhe me mujtë mi njoftë që ato që e the ti, edhe unë po të falimdroj për qatë fjali, edhe për hanën, po edhe për atë fjalin tjetër, asaj që mi gjithë se cilin në vetë vete, ato që ka unike. Faleminderit Besarta që ke qenë me neve. Faleminderit edhe juve shumë për ftesën, unë e vesh përdu, shtët me përmendje kam një thonje, që bashkë mërtë, nuk di pëse mërtë, asë nuk e di arsujem se përdu me thonë, thjesht përdu me thonë. Vesh natyrë, që ashtu të natyrshëm, unë pa ta thonë njëherë, unë asë njëherë nuk thonë që ja dalë, po unë e di që Zoti ka me mdimu. Kështu që menoj që mundoni me po gjonat e tila, mundoni me besu ma shumë edhe me edhe të vetë vetja, se kjo faktikisht i ka të dy anë, me besu edhe në veti, po edhe me pas një siguri i dikun tjetër. Kështu që menoj që gjithë qka që është me Zotin është e mundon. Po pra, faleminderit shumë. Miq, na këto po ndajemi për këtë pjesë të emisionit, jo rrini me neve, kthehemi pas pak. Njerës, nëse do një mu informu për krejt emisionet në First Channel, për material që i prodhon televizioni jonë, subscribe kanalit tonë në YouTube First Channel.